ishte kuj çfarë peti në momentin kur ata të dy. Ja dy fjalë shkurtra. Megjithëse ti e ke këtu shumë pranë 10 metra larg. Jo, erdhën që këtë ngeli aty ai. Ambulanca erdhi po erdhi policia, pas erdhi ambulanca, kështu që s'ka ndonjë problem. Të dy personat e njëjtë ti që? Jo, jo, jo. Asnjë. Nga cila rrugë erdhën? Asnjë. Këtu, që këtë erdhën me vrap. Nga tatimet. Nga tatimet. Aha. Ai po e ndiqte ai? E ndiqte me vrap, po unë ishte këtu brenda, s'pashgje. Kështu që po e ndiqte. Aha. Kur e ndiqte ai aty përpara, pastaj tek ajo. Ku ishte rrëzuar? Ku rrëzuai? Ai që u vra. Ai erdhi u rrëzua aty me ngelje aty te koshat. Kaq. Mhm. Aty e qelloi ai apo ishte? Jo, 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 më jo, po të merdhë me vrap që këtë, ti do. Ishte qelluar me herët. Po të që unë nuk e di, sa unë ishte këtu mbrenda. Erdhi policia, erdhi. Po po erdhi, erdhi në kohë. Erdhi në kohë. Ambulanca erdhi? Erdhi me ta lajmëruar. Kush i lajmëroi? Nuk e di, nuk e di. Po se di, unë ishte këtu brenda, do të spaqje, po thënë, prandaj po thënë. Faleminderit. S'kaq.